Besarin të fitoj në krye qytet për të mbetur në luft për titullin kampion, anipse në fund jo gjithçka do të varen nga pejanët. Skuadra Abner Morinës emposhti Prishtinën 4-2, në një ndeshje ku pjesa par ishte shumë e luftuar, ndërsa dyta maksimalisht e relaksuar. Ndeshja nisi me gol, pasi që në minutën e 4 Shend Kelmendishin në i paspasimit të mentorsh Drejlës për 1-0. Pesëmbëdhjetë minuta me vonë, një aksion tika-taka i Besës solli golin e barazimit. Kastriot Rexha shënoi për 1-1. Kjo ishte dita Rexhës, që në minutën e 36 nxori edhe këtë penalti, të cilin e konkretizoi në mënyrë maestrale Fetim Kasapi për 2-1. Prishtina barazoi në minutën e fundit të pjesës së parë përmes Liridon Kukajt, derisa futbollistët u fjalosën në fush pasi që prishtinasit paraprakisht nuk e respektuan fair play-in. E derisa lojtarët shkuan drejt tunelit duke u fjalosur, ata dolën nga i të përçafuar për ta nisur pjesën e dytë, ku Besa shënoi 2 gola të lehtë për ta fituar ndeshjen. Në minutën e 50, Fati Karahoda shënoi pas asistimit të Kasapit për 3-2. Rezultatin përfundimtar e vulosi Mark Milicaj, pas këtij slalomi në zonën vendëse 10 minuta para fundit. Përfundimisht 2-4, me Besën që i duhet ta fitojnë ndeshjen e radhës ndaj Feronikelit në Shahin Haxhi Islami dhe të kërkojnë një nder nga Prishtina në takimin e fundit, ta mposhtë ekipin e Gani Sejdiut në Prizren.